Për që një njerëz, jena këtu me një video tjetër, let's go, kështu që vazhdojna. Këtë herë, jena me një loj shumë të fort, jena me Euro Truck Simulator. Do me thonë, këtë përja fillojna me një herë lojës, t'ja fus drive, që edhe, që mi ja fut direkt shtë. Ta është, do me thonë, në mas i posh këtë e lëqë loj, thash, pse mos me lua edhe ne me provu që të loj me këshur Prishtinën me thonë stashti këtë që shpreshë ka këna në veternik vërdhej shlipirin e kam lëm i një rën e qëta që pëdhët minus 4.000 euro thonë se kam bashqaq thonë stashti jam këtë rrugës për të që jam këtë shkep qisa këtë ne ka gërenja për mi dhe më thonë që të pibjene më konë viva pas ka ka aje qaj aje spitali aleo ka që të i bjene më konë edhe ku i bjene stashti pjesë të tjera stashti jem në veternik të është Albi Mall, ne është gjamija veternikut, stashti jem të shkët e poshte aje hotel Star Hill më duke të ko hotel Star Hill që është veternik e pas kam bo shkort pak se pe atu i të më rriva direkt poshte olive edhe të rrejthi me flamur pak të rrejthi por tani që është aje tjetra rrejthi me flamur po shkujmë tek shumë tash po hitëm pak qëta rrugve mështë të dhe ka targa ati po s'ka tonat knejs po më isha me shku ka spitali dhe dhe thonë po shkujmë të posht të që gjeltur janazi edhe të viva fresh edhe të ofër kjeci dhe me thonë i këtu i të është ka ljova dhe pak sa është dojnë të më bishu po të direkt dhe edhe për i më bishu doja të katedralja po shkojmë nalt ka jo pisa ush që është e rrëk të rrëk me i shlipe vazhdojmë sa është dojnë me thonë në të që këmë pjesën e herë të për më shku të menza studentve që të që ne që menza studentve këtu që këto kënej shkojmë dojnë me thonë të posht shkojmë të posht menza studentve shkojmë të posht shkojmë që është që në tullë shkojmë të posht edhe pak pak më rritëm të kë pjesë për universitetit vish njerës ku po realja po do këta së rezesh edhe pse shkore të pas kam po Prishtinën vish shumë realja të u do duke si përime që është më rriva të pazari që të jam dhe thonë të kë gjemi alopit edhe piktuj që të shpodojmë vranjef këmë rrugës për vranjef këmë përqen që ka kanë dhe pjesë ka gja shumë dhe ndërtesa dhe sene që në konën dhe tes nga që jenë dëshitore që sajde a njeftësit për dikuar shë kja rrugë po këtë di kjo pjesë për mi që të shmë rritëm për mi vranjef njerës dhe onë është bash fix për mi jem të policia të ashti pi bjend pak të në mukon të policia po të ma në rref edhe ashtu një është për postrej po është dojmë që të bash që ka përna që në rruga dedikon që në dediku është kumë që fëse është kom gjithë rrugë që ka i pumpe benzinit nafta do më thonë që i pumpat e benzinit pa dujnë kofi po mërë me dojnë kofi po i t'i belon prej kërka i që dujnë kofi po ime dhe dhe është të më këtë të posht njerëz edhe ja të e me një atë nova edhe pëse më dash me një atë nu të e rrug po pete me një nume është një lej forme ku njështë du më rrëki së normalja më rrëka njështë ufshin normal që ta ha në sti njërështë që jas njërës edhe qyrëm që është që me ndryq të më thët një që më lëguja a kham belon është jam fushka sub ka gna të ma që kjerë më rrëki më ka qënë tu dhe dhe në që është jam fushka sub dhe në të kjo të ersh Erish Gjen më kënë Dhe rrë ka pa Të njerë dhe më thënë Sa shë të ukti mirë Ajde Më rriva të bilkin tëni Po njëse më akuja Më rriva të bilkin tëni njerë shtashti Pe i bilit e Këtë gjaj Po thënë njerës E në me mshel Qka qke Ke interesant Ke interesant me po Prishtinën Mësar me bë like Subscribe Share video Ashtë një video tjera Peace out